Protagonizmi një prej figurave më të rëndësishme të tranzicionit shqiptar Gramoz Pashko përmblidhet në filmin Antagonisti, i cili u shfaq premier në Kinema Millennium. Thoshte, unë e bëj këtë gjë dhe ti thoshe jo se nuk mund ta bësh. Po e bëj dhe i jepte një fuqi të papar vetes për të bërë çdo gjë që thoshte e bëj. Fuqi ishte pa mundur që ai njeri të mbyte. Ideja e Henri Çilit u jetësua nga gazetari Armand Shkullaku, skenarist i filmit, i cili e ka njohur nga afër Pashkon, dhe regjizori i njohur Roland Seiko. Ka qenë një personazh shumë kompleks, ka qenë një personazh që ka pasur brenda vetes si entuziazmin, ashtu edhe dëshpërimin, si pasionin, ashtu edhe dhimbjen, edhe dramën. Ka qenë një personazh me shumë joje, ka qenë një personazh që kishte miq të afërt, intelektualet më nëzët Evropës në atë kohë, por njëkosisht ishte mik edhe me një fshatar Selenicës, me një bari, me një qytetar thjesht, pra ishte jaftë ta zhvillon të bisedën në disa nivele, kështu që dilema e parë një do t'ishte se kush do të flisë ose kush do të tregonte Gramoz Pashkon. Ishte edhe bukur edhe vështirë të jetoje me të. Ky njeriu liberal, i mençur, i zgjuar, i cili ishte dhe babai i fëmijëve. Do kalonin bashkë edhe anën ekonomike, edhe vështirësitë, për të cilat ai nuk e vriste mendjen fare. Ose ndoshta unë që në fillim mora përsipër atë pjesë që ai nuk e bënte. Seiko thotë se stili i rrëfimit përmes bashkëftarëve të tij në jetë është bërë për të krijuar edhe një lloj besueshmërie. Më jepni lehen të fillojmë nga puna. Data e statutit, data e miratore për fundon kush azem. Një tekst i lexuar, një fjalë përmban rat par për qendrimin e mirë fillt që duhet i përcillet regjisorit. Jo se ky ndërtim nuk e përmban edhe qendrimin tim, po të paktën fjalët dhe ngjarjet vijnë nëpërmjet rrëfimit të vetë protagonisteve, njerëzve që kanë qenë afër. Kjo jo vetëm ja shton besueshmërinë, le të themi, ose e bën atë besueshmëri të jetë më e afërt. Si mëma edhe që pas darkë të ulëshim. Ne diskutonim, flisnim. Flitej politik, flitej ekonomi dhe politik. Bashurtja Mimoza Pashko, me njëherë pas premierës, e cilëson filmin Si jeta e Pashkos. Në mënyrën se si do t'i prezentojmë kandidatët tanë në këto 249 zona. Është jeta e ti ashtu si që ka jetuar. Se s'ka bërë asnjëherë kompromise me idetë e ti dhe kjo gjë për mua është vlerë. Filmi pasqyron një trajektore të jetës së Gramoz Pashkos në shumë dimensione, por ajo që ka mban një peshë kryesore në film është protagonizmi i spikatur i tij dhe i Sali Berishës gjatë zhvillimeve të para demokratike. Bashkohësit me bindje thonë se nëse disa vendime do të ishin ndryshe, edhe rrjedhoja e tranzicionit të tij zgjatur do kishte rrjedh tjetër. Fika ka i gravitet çuditshëm, ndryshe nga i gravitetit magnetik që kemi ne për ditë. Nuk mund bjetojnë 2-3 personazhe të fuqishme bashkë, përveç se momentit revolucionit. Momentin që vjen pushteti, njëri duhet të konfirmohet. Dhe njëri nuk duhet, në këtë rast, ishe vendosur që nuk duhet të ishe Gramoz. E dyta, ikja e ti jo normale për një jetë aq energjike, në kulmin e, do thoja, të saturës intelektuale dhe fizike ti, vetëve ti u të këthejnë kredimi e që këndi, ndjem atë moment kërë unda për nesë. Por, është një dhimbje tjetër, brenda se. Dhimbja e historisë e kursit që kemi ndjekur bashkë, që sigurisht sot do të adonim, ti ishe zhvilluar pak më ndryshe. Shumë gjera do ishin më ndryshe sot. Që dhe më mirë. Vajta pasyre të tri, jo të donja karierë, por të donja fitonja njërin time dhe të mi vetëmi. Por e ndjej se kjo liri po më dhunohet. Ke filluar të mendosh se ti e personifikimi i demokracisë. Mendon se ti e drejtësia. Mendon se ti e ylli i qendrisë. Ti mendon se ti e perëndia. Ti mendon se mund të bësh. Në këtë film, antagonisti jep domosdoshmërinë e Pashkos për lirinë.
Gjithnjëherë kam vajtuar, mund të them, pamundësinë që kjo dyshë të mund të bashkëtonte që në fillim. Pa ndodhur disa gjëra që përcaktuar një pak perspektivën e marrëdhënieve mes tyre, por edhe perspektivën e zhvillimeve në Partinë Demokratike dhe në djathtën shqiptar. Genc Rulli, bashkuftar dhe mik i Pashkos, deri në fund të jetës së tij, e vlerëson këtë dokumentar pasi e bën të reflektojë mbi historinë politike, të ndarë nga individi. Pikërisht ky dokumentar i sot na bën të reflektojmë të drejtë. Ta shohim historinë si histori, ta shpusim nga raporti personal që kemi pas si personazhe bashkëkohore apo lidhje familjare që kam pas. Ta shohim si pjesë të kësaj historie të re të Shqipërisë, që është vetëm 25 vjeçare. Dr. Gramos Pashko. Megjithse shumë prej protagonistëve të politikës së sotme munguan në këtë premier. Henri Çili e cilëson si të domosdoshme më shumë se kurrë idetë ekonomike të Pashkos në këtë krizë ekonomike që kalon vendi. Kemi nevojë për Pashkon si referencë dhe kemi nevojë për Pashkon dhe për idetë e tij për të ardhmen. Për të ardhmen më shumë se kurrë, Shqipëria ka ngjecer ekonomikisht, Shqipëria tenton, por nuk e zgjidh asnjëherë plotësisht reformimin e sektorëve të ndryshëm dhe sikur të ishim në sa gjysma ideve avangard Pashkos ditën e thënë, ndoshta do ishim shumë më përpara sot. Nota tragjike janë të pashmangshme në pentagramin e jetës së Pashkos, jo vetëm në fund, por edhe më herët. Ai ka pas drama shumë të forta, por që natyra e tij, pra kështu e hapur, liberale, entuziaste që ishte, nuk e lini dalloj, do më të vështirë të lexoj. Në aspektin artistik, është luajtur me metaforën, që në filles, helika e helikopterit vjen disa herë përsëritur. E kjo është bërë qëllimshme nga ana e regjisorit. Jam përdorur disa metafora për të sjellë disa këto, nga mundësia më kryesore është helika e helikopterit që kthehet herë pas here në filmin fjalë që është pikërisht një rrëfim, një kujtesë e destinit. Në rastin e Pashkës i lidhur drejt për drejt, në raste të tjera për mua ajo helika është edhe një shpatë Demokleu që na kujton fundi që të gjithë jemi të vdekshëm. Un jam një njeri i thjeshtë, një njeri që i përket rastit të vdekshme, i pa hap të gjykoj gjenin. Është një përdorim për të dhënë rëndësi fjalës në dokumentar, duke e shkëputur nga figura drejt për drejt një fjalë dhe vëmendja e spektatorit në atë çast një fjalë është tek fjalët, tek ato që thuan, dhe jo më e distraktuar nga portretet që mund të jenë panevojshme sepse janë fjalët ato që thuan në fund. Ky film i bën një skanim jetës së tij personale dhe asaj politike intelektuale dhe padyshim të jep idenë katarsit dhe reflektimit përballë së shkuarës dhe tranzicionit të tej zgjatur politik në vend. Supporting that man. This is the end. My only friend, the end. Oh.